Specialisti i mbrojtjes së bimëve pranë drejtorisë rajonale të bujqësisë Rrok Kola bën të ditur se aktualisht situata fitosanitare në qarkun e Shkodrës është e qetë, por me ndryshimin e herpasherëshëm të temperaturave, fermerët duhet të nisin menjëherë spërkatjen me pesticidet e duhura. Duhet filluar spërkatjet, sepse kemi probleme të hirit, i cili nuk është i kondicionuar me lagështin ajrore, por ai zhvillohet jashtëzakonisht mirë në të tilla temperatura. Por edhe në kulturat e tjera, preparatet me bazë bakri duhet të jenë baza e këtyre fillimeve, ndërsa me kalimin e kohës dhe me rritjen e temperaturës, do të kemi të pranishme vrugjet, të cilët janë mjaft të rrezikshme në kulturat e ndryshme bujqësore. Gjithmonë, ne si drejtori bujqësie, kemi pasur parasysh menaxhimin integruar, IPM-in, Integrated Pest Management, kur i thojmë na mbajtjen e sëmundjeve dhe dëmtuesve në një nivel të caktuar, të cilët ne i themi kufiri kritik i ndërhyrjes. Pra, kur sëmundja apo dëmtuesi në fjalë ka kaluar mbi dëmin ekonomik, çfarë do të thotë që sa të kalojë mbi dëmin ekonomik, atëherë duhet të ndërhyrë normalisht edhe me spërkatje. Ndërsa për sa i përket cilësisë së pesticideve, specialisti Kola garanton fermerët, pasi sipas tij, ata janë të certifikuara nga Bashkimi Evropian. Duhet theksuar sepse të gjithë PMB civil, produktet mbrojtjes bimëve janë të Bashkimit Evropian. Janë produkte të cilat kanë kaluar në sitën e certifikimit. Duke qenë se janë 8-10 subjekte të cilët bëjnë importin e këtyre preparateve. Nga këto vende, sigurisht vinë me certifikatën përkatëse, me analizën përkatëse, por duhet thënë që spërkatit duhet që shërojnë gjithmonë me sasinë e preparatit që duhet përdorur. Fermerët shpeshherë kanë ngritur shqetësimin lidhur me cilësinë e pesticideve që drejtohen në vendin tonë, pasi sipas tyre nuk kanë qenë të pakta rastet ku si rezultati mos efektit të tyre ju ka dështuar plotësisht prodhimi i gjithë vitit.